Një urim për gratë. Po të shoh që je me fëmijë, sa ka rëndësi me rrit vajza? Unë i kom këtu dy qytete vllaut. Rëndësi ka shumë, se janë krijesa ma e bukur që ekziston në botë. Çka ju uron gjinisë bukur? Ma të mirat në jetë, ma të mirat, ma të mirat, po kryesisht pa dhunë. Edhe inshallah kanë fat e ma të mirat në këtë jetën. Bukur si që je me një ëmbëlsirë. Ju mu ma uroni, apo? Na juve me Me shumë ëmbëlsirë, kënaqësi. e Që ti kanë neve shumë të bukura, i kemi nga Tringas Dessert. Mund t'i gjesh në urime, Instagram. gëzuar, le të jetë një 8 mars i bukur sikurse këto ëmbëlsirat, që me siguri me duart e arta të zonjave të Zonjave. mrekullueshme. O, faleminderit shumë. Jemi 8 marsi, ke femrave Kosovë.